Seansa gjyqësore për rastin e Kumanovës përfundoi me dëgjimin e 4 dëshmitarve të njësisë speciale të policisë, të cilët u paraqitën si dëshmitar të mbrojtur. Për këtë arsye, seansa e sotme ishte e mbyllur për familjarë dhe gazetarë, sepse dëshmitarët ishin në emrat të koduar. Edhe nga prokuroria dhe avokatët mbrojtës u këndështuan pyetjet e këtyre dëshmitarve. Ka ecje pozitive, sot u dëgjuan 4 dëshmitarë mbrojtës, në kuptimin e pyetjeve të kryqëzuara që janë të lejuara nga mbrojtja. Në seancën e sotme kemi avancime, dhe në përdallim nga seancat e kaluara, mbrojtës i ju lejua që të bëj pyetje më të sakta në përputhje me ligjin e procedurës penale. Siç theksoi avokati i mbrojtës, deklarata e dëshmitarve nuk përputhshin njëra me tjetrën. Seanca radhës pritet të mbahet me 30 mars. Prokuroria ka thirrur 40 dëshmitar të mbrojtur. Njësi të mëdha policore dhe sot ishin të përqendruara ndërsa fluturonin dhe helikopter. Familjarët e të akuzuarve sot ishin prezent.